Ти тетра, ти тетра. Ні, ти тетра на кофті, це кофті. Вон ді, вон купорамою. Një të e ki? Kënë kopë tjetër, një ko tjetër. Një të e ki? Një të e ki? Në me hidjëm, që e ko ujë? Nuj, nuja. Që e ko ujë dritën? Zumne vëllaj. Iko tjeta ma ma. Hajt, s'ka gjatë po këtë një zumne. Këtë se kisha zon, kisha zon e tjetën. Në shto? Një. Ashala. Over. Mhm. Asho. Opa. Gut. Sepana lo katesh.